më tej kemi vijuar pastaj me zhvillimin e aktiviteteve të ndaluara, sidomos gjatë fushatës elektorale, kanë qenë zhvillimi koncerteve në ato grupime dhe mitingjet elektorale i cili është ndaluar nga kodi zgjedhor, ka qenë pjesa e afishimit të gjitha billboardeve në për rrugët e Tiranës apo edhe në për rrugët e të gjithë Shqipërisë, të cilat në gjykimin ton janë të vendosura në kundërshtim me ligjin. Ka një rregull i cili thotë që këto materiale propagandistike mund të vendosen vetëm në afërsi të qendrave të votimit apo në vende të caktuara nga kryetarët e bashkive. Dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve u mjaftua me vendosni logon. Me vendosjen e mbishkrimit logon e partive. Në gjykimin ton, po, ky është një rast ku Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka kryer një lexim të ngushtë të ligjit dhe nuk do duhet të ishte kështu. Gjithmonë në kuadrin e asaj që ju that pak më herët, që KQZ-ja ka elemente të cilat ka vepruar mirë, por ka elemente të cilat do duhet të kishte vepruar edhe më mirë. Edhe në rastin e shqyrtimit të shumë denoncimeve të përcjella nga ne, ka treguar KQZ në shumë raste një lexim shumë të ngushtë të ligjit, një lexim përtej frymës dhe faktit pse ai është ndërtuar i gjithë mekanizmi përdorimit të burimeve shtetërore. Edhe në gjykimin ton, KQZ-ja do duhet të kishte bërë shumë më shumë lidhur me këtë pjesë. Megjithatë, u mjaftua me një vendosje sanksionesh në disa raste për disa kryetar bashkie, që është një hap pozitiv patjetër, në vendosje sanksionesh për personat përgjegjës për raportimin në disa ministri edhe në disa institucionet të tjera. Por, do duhet që të ishte zgjeruar shumë më shumë spektri i personave të futur në netim dhe për më tepër do duhet që të ishin futur në pjesën e sankcionimit në gjykimin ton partia politike përfituese e të gjitha këtyre veprimtarive të zhvilluara të ndaluara. E,